Mifti i Shkodrës Imam Muhammed Sytari priti një delegacion të krishterë nga Italia në xhamin e Parrucës, gjatë takimit me delegacionin që drejtoi nga Monsignor Giuseppe Mengoli, i peshkevit diocezës së San Severos, u bashkëbisedua rreth vlerave të besimit e harmonisë në mesin e besimtarve, sfidave të kohës dhe domosdoshmërinë e ruajtjes së ekuilibrave të harmonisë që njeriu të jetojë me dinjitet si krijes fisnike. Sot është sfida e globalizmit edhe tendenca e rrëshqitjes së njeriu në ateizm, por jo vetëm, sot është ndoshta në vendet të caktume edhe në realitetet si tonat, tendenca për të nes fitilet e përsharjes në mesin e muslimanëve dhe të krishterëve, nxitja e islamofobisë, por jo vetëm në Europë, në Amerikë, në vendet e është diçka jo e dobishme. Për këtë ne me të madhe kemi dëshmuar edhe themi edhe nëpërmjet ligjërimeve tona që takimi historik i Abu Dhabit me Shekhul Islamit ton, Shekh Ahmed Tayyib edhe Papa Franciskut, është një kthesë e bukur edhe e mirë historike për marrë njerëzimin drejt forcimit të vlerave të vllaznisë humane. Sa më shumë që ne kontribuojmë drejt kësaj fryme dhe duke respektuar njëri tjetrin, duke respektuar shenjën e njëri tjetrit, duke u dëshmu bashkëpërsh me njëri tjetrin, dëshmojmë se jemi në rrugën e martë të Zotit. E kudo të është lërë kësaj. La prima impressione che questo paese incomincia davvero a credere in se stesso. Përshtypja parë është se ky vend me të vërtetë ka filluar të besojë në vetvete dhe se po tërheq një thesar të madh nga historia e tij, një histori e bërë nga plagët, nga vuajtjet dhe përsekutimet dhe siç e dim, historia mëson shumë dhe këtë vend e shoh shumë të vëmendshëm. Një mik tha se nacionalizmi vërtet është i pranishëm. Një detaj i vogël që nuk ekziston në Itali është prania, ndoshta dukshme për ju, por jo për ne, e shumë flamundve. Ndonjëherë vendosin flamun kur Italia fiton në futboll, por këto nuk janë momente pozitive për këtë. Ndoshta sekreti, personalisht them se sekreti është të dish të shohësh se ky diversitet social dhe fetar është pasuri dhe të marrësh frymë në ajër të qetë, të jesh në gjendje të jesh këtu dhe përballë jush, shpreh pikërisht këtë. Të shohësh fytyrën e tij të buzëqeshur dhe mikpritës është padyshim provë se paqja mund të fitojë dhe është prova vetëm me cilën ne jemi fitues ose humbës, prania ose mungesa. Paqes. Gjatë takimit mbështetësitari i njohur vizitohet me rezistencën e përbashkët përballë sfidës së komunizmit dhe ato që pasoi, sidomos me hapjen e objekteve të kultit në vitin 90.